Në heshtjen e mendimeve të mia, i bëra vend qenjes tënde të vinte për të më shoqëruar melankolin. Të bëra vend si një puhiz bregdeti që shoqëronte fladin e një mali. E sqyrova mëtej zemrën time dhe futa brenda raftet e historisë tënde, gjurmët e një të kaluare e mendimet të ratisura. Mandej, zemra ime u mbush me ty e unë urdhërova çdo qelistë të trupit tim të bënte vend për prekjen e lëkurës tënde, dashurinë prej djaloshi artist, buzët e një poetit vërtet. Shkriva brenda meje heshtjen e netëve të tua dhe diellin e turpshëm të buzëqeshjes tënde. Burgosa në rrënjët e shpirtit tim butësinë e zemrës tënde, sigurinë e krahëve të tu dhe ngrohtësinë e dy syve që shkojnë përtej çdo deti oqeani, kalojnë përmes çdo mrekullie të botës, çdo universi, çdo gjëje jetike dhe ndalen mbi mua. Mua, një qenjeje të thjesht altruiste që ju përul përjetësisht dashurisë. Mua, një Tatjane besnike gjithmonë në pritje, një Kafke dëshpëruese për milenën e vet. Një poetje të vogël, të panjohur që herë shkruan, herë nuk di ku i kanë shkuar fjalët, e megjithatë, mua që shkruan për ty, e ty që të njohin prej meje se ti je në mua. Të ftova në heshtjen time, sepse vetëm ti ma kap dorën dhe e shtrëngon atë atëherë. Vetëm ti ke ditur gjithmonë.